Terapia manuale është një lloj i terapisë fizioterapeutike, por që në esencë ka terapinë me duar. Do të thonë terapia manuale ndrysh shqip mund të thonë terapia me duar. Pra vetëm ka të bëjë me çështjen e duarve në këtë rast. Po. Por si ndikon tek sistemi tretës, me qenë se është po lidhet me këtë punë. Edhe ofroj mikrofonin pak më afër po. Se ka mundësi. Terapia me duar mund të ndikoj në shumë aspekte, varësisht se në çfarë çështje ne kemi të bëjmë. Për nga ona sistemi tretës ka shumë problematika të llojit të ndryshëm, duke filluar nga problemet me ezofag, pastaj nga problemet me luks që janë shumë të shpeshta, deri te ato me zor. Dhe këto probleme, terapia manuale i rregullon ju në aspektin patologjik të tyre, këtë duhet ta kemi të qartë. Nëse kemi ndonjë sëmundje, ajo normalisht se duhet të zgjidhet me medikamentet e duhura ose me ndonjë intervenim përkatës. Por për sa i përket ndonjë disfunksioni të atyre organeve, atëherë terapia manuale, duke rregulluar sistemin e nervimit të tyre dhe duke liruar strukturat mbështjellëse të tyre, mund të ndikojë shumë mirë në përmirësimin e simptomatikave të sistemit tretës. Pa më parasysh moshën tek personat që vinë, apo dalën në këtë rast? Mosha shumë në rastet rolla mund të vije si kontraindikacion. Vetëm në mosha shumë të shtyra, nuk kemi të drejtë shumë të qasemi në mënyrë manuale, deri në shkollën që ati personi i nevojitet, me gjitha të mund të ndikojmë në lehtësimin e simptomave. Por, në më thonë, si kontraindikacion, janë sëmundjet patologjike, ndë një lajt procesi malenje ose ndonjë infeksioni të mundur tek ai pacient. Shpesh diskutohet në shoqërinë tonë që si është e mundur pra gjenerata e re të kenë probleme, të kenë nevojë që të shkojnë tek fizioterapeuti duke pas parasysh që gjeneratat e dukshme nuk është që kanë pas ndoshta probleme të tilla. Nuk kanë hasër. Stili i jetesës ka ndryshuar në shekullin e fundit, edhe kjo ka bërë që shumë sëmundje që edhe nuk kanë qenë më herët të shfaqen ose tipe të ndryshme të sëmundjeve që kanë qenë, por tashmë pak më të vrazhda. Stili i jetesës, punat shumë të gatshme, do më thonë shumë pasive se që kanë qenë më herët, edhe minim aspekti i aktivitetit sportiv në shkollën më të ullët që kanë qenë do njëherë. Pra, kanë disa faktorë, jetës së shpejtë.